Përshëndetje, shkeqardhje madhe sepse me të vërtetë në këtë situatë të vështirë unë mendova dhe mundova dhe mendova se do të dikush do të kujdesej më tepër për Guglielmin. Gjithë ata njerëz të nderuar, biznesmen të durësit që kanë admiruar veprën e tij, mund të kishin dhënë një kontribut për të bërë të paktën një provë të vogël, një provë të fundit për ta transportuar jashtë shtetit. Keqardhje sepse Guglielmi ka lënë gjurmë të mira dhe nuk ishte në moshë për të ikur nga kjo botë. Nuk ishte në moshë, ishte njëri fuqishëm, njëri shëndetshëm, njëri pozitiv. Unë kam përvojë sepse kam xhiruar me të 3-4 filma. Njëri korrekt, njëri sjellshëm, njëri dashur. Me një familje shëmbullore, me një vajzë pianiste të shkëlqyer, me një djalë gjithashtu me dashuri për jetën, me një grua muzikante vetë, familje artistësh. Keqardhje. Asgjë tjetër s'u them, vetëm keqardhje për këtë. Po, zoti Milkani, edhe dy kujtime në formën e nostalgjisë nga ajo eksperiencë që ju keni patur bashkë në sheshin e gjinimit. Kujtimet e janë 50 vjet më parë kur Guglielmi kishte disa probleme biografike, unë u përpoqa dhe arrita ta marr për herë të parë në filmin në Shtigje lufte në rolin e një fotografi tafës që quhet Tafarit. Dhe ai gjithmonë ma kujton dhe këtë sepse në momentin që në atë kohë, sa shtu ishin kohët, ti meresh në film, do të thotë se ishte gjithçka në rregull dhe si të thuash të rregulloi biografia dhe pasaj të hapesh rrugët dhe për filmat tjera. Pas Shtigje lufte, pasaj kam pasur rastin ta kem tek filmi Shembja Judive në rolin e një arkeologu italian dhe te filmi Eja në vitin 85. Përsëri në Librasht, në qytetin ku ai punoi për disa vjet si regjisor, erdhi dhe aty bëri një rol. Pra kam pasur një bashkëpunim 20 vjeçar dhe një miqësi familjare me të. E kuptoj. Çfarë karakterizonte mes kolegësh, mes miqshë, por më tepër ju që e keni njohur edhe më afër në një rreth familjar? Njëri modest dhe fjalë pak. Modest dhe fjalë pak dhe shumë serios në krijimin e figurave artistike që i besoqin në kinematografi. Ka bërë shumë filme, ka bërë role mjaft në kinema. E kuptoj. Zoti Milkani, unë ju falenderoj shumë për lidhjen e drejtë për drejtë telefonike që realizuam bashkë. Lutem. Ishim në këtë komunikim të